Besart, Besart, Besart. Doktor! Besart, çu, Besart, çka ki? Doktor! Ndihmona dikush, bre, a ka naj mjek! Dua doktor! Doktor! Hajde më shpejt, hajde më shpejt! Çka ka ndodhur? Çka ka ndodhur? Kap, kap. Çka ka ndodhur? Po nuk e di që të e gjithë. Motër, ka u shumë gjatë, motër, shpejt. Burimi nuk është fëmi. Ai duhet m'i dit tana senet. Ama bre, ama edhe pak kohë. Ko, po ki pas boll, po punët e tua s'kanë lonë me këqyrë këto punë. Burimi apo? Ku? Hajde se duhesh me ardhë me neve. Ju mos jam familjes në prit. Po, s'ka lidhje se Erolli më ka thirr edhe më ka thonë një surprizë e kem. Hajde mos e prish surprizën, kesh pak. Ah, okay. Qashtu, hajde. Nxirre telefonin. Pse? Thirre nonën thuj që më ka ikë aeroplani ose ki problem diçka me bagazh. Non. Ha, Burim? Më fal, po më ka ikë aeroplani. Qysh bre bir ka ikë? Jo, jo, se e njofta që diçka nuk kallzoi. Diçka të vërtetë nuk ma tha prej fjalëve, e di unë e njoh ato. Burim. No. Sonte nuk është mirë me shku në shpi. Duhesh me flejt në hotel. Shko, ha bukë, pusho, relakso, e nesër kismet takohem unë ti edhe daja jot Raifi. Po me tjetërkan nuk duhesh me taku. Po pse as, po me shku me pa nonën teme? Do sene nuk është mirë me ditë sonte, i dina nesër me kismet zotit, merri qëto pare. Jo, jo, s'kam, bile që të në të qaj. Merri, mirë që ki. Ato pare tjera, ruje dhe jepja nonës tone. Se edhe ajo gëzohet kur e din që djali i saj ka bo pak pare, ka nërë sonte. Kry, faleminderit shumë Po mos harro, nuk guxon m'u taku me askënd tjetër. Nesër mëngjes ta dërgoj edhe lokacionin, edhe taku. Faleminderit shumë. Shihemi nesër, pra. Natën e mirë. Natën e mirë. Hajde Besart. Mos u ngut. Hajde se që. Hajde. Hajde se... Sot e ki Bajram. Ku ta dën, ça ta do loqka shpirtit, ka me të çu. Veç lyp. Jo ba Afrim, isha shku mu ndreq pak se dona me kry një farë pune gjithqysh bile të rregullohna. Hajde për hajr, farë pune, ça u bu? Me me vizitu Donën, gjithqysh Donën. Ah, po, se pas në rrugë. Pse s'më kallzoj që o burrë, unë e kisha marrë me veti. Po u idhnu pak o burrë. Qa, i ka çu hundët, nuk e di çka edhe për qata. Qa ka ndodhë? Një keqkuptim, qato ke, keqkuptim ke. Edhe, po këtë s'mujt me përballu edhe u idhnu Dona. E për qata dona me shku gjithqysh me e pajtu se kurgjo s'ke ajo. Hajde hyp në kerr, kadale, ruju. Ja, se mirë, më së Hajde të qet këfilli, se... Vallaj. Ja. Mos u ngut. Hajde. A po shkojmë? A po shkojmë më qethë? Se që e bo si i gjetë më burë. Po shkojmë te Alfa. Kush është Alfa? A, është një farë djali, na qeth, na bën njerëz. Tani, tako me Donën. Ane, hajde, veç, kam nevojë. Hajde. S'jom mësu kështu me najtë. Shtriju, veç ruju. A dhe të që të hashtë për që e thësha? Paj pak. Anë, hajde. Herol. Hiç s'po di qysh ja kallzu. Hiç s'po di qysh ja bo. Duhet me ja bo qysh bëhet. Duhet me kallzu. Para se me taku nonën e vet. Po, bre, po. Nuk është diçka. Është edhe diçka shumë, shumë e rëndë që kjo. Çka ka ma rëndë se kjo, çka je tu menu? Jo, e rëndë. Si qysh me të kallzu, s'muj, s'muj se ja kena dhonë besën. Njoni-tjetrit që mos me folë. Raif, nëse menon me më kallzu që burimi është i faltë, unë e di. Qysh? Kush të kallzoi? Ramadani. Ti e din qysh kena pas raportet me Ramadanin. Qysh ta ka pshtu jetën ty, qashtu më ka pshtu edhe mu. Veç te unë o konë, ma ndryshe. Qysh? Qysh me kallzu këto? Kadalë njerë. Ulu. Raif. Njëherë, dush me kallzu, dhe jo për që është i faltë. Se i bon shumë djalit edhe nuk din, nuk din ka ja man. I bjen dy ngjarje për njëherë t'rona. Qysh të shohim, naj ditë tjetër i kallzojmë. Edhe për punën që është i faltë. Doj? Burim? Burim. Qysh je doj? Qysh je doj, i mirë? Mi, mirë, djalë jam. Mirë. Ulu. Rol, qysh je ti? Qysh ka me konë, ma s'mirti. Doj? Veç kujdes. Po, ku je babosh? A je mirë? A je mirë? A je lodhë? Qëto me marrë me ma ndreq, cakër me ma bo. U bo, hiç problem. Ka dal dale, që tash pe ulëm, veç ruj se po vrash. Hajde ka dale. Hajde ulesh. A më i me desh që to, me qysh, o, Po, se shtash. Qysh je? mirë, qysh je ti, veç a kisha mujt me desh që to, Po, se... qëtë një mojë. Hajde ka dale. Që nish pak... Veç më suko se i ka bu do salta para do dite. Po, se që, la më mirë. Faleminderit. Rri mirë, rri drejt. O, vrem që më i vogël. Afrim, që do na me po sot me ta? Me ma ndreq, me ma bo cakër, se kena një ditë fort të rëndësishme. Ama me ma qpua, Hajde u bo, hiç problem. ama më so gët ka dal dale. Ja, ja, mirë kena me drejt sot. Kallzo vetën qëtu. Kuri, Hajde. Rri mirë. Më ka bo se mund pas djalë. Afrim, ç'po duket? Pa, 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 pa. Nalo? Nalo, ja, që ta shumë e këshyri. Afrim. Allahu e djalë halal. Për e me, atë pëlqen? Jo, me Vetëm pëlqy mua më veç. pëlqen, pse jo? Pa, unë e duna një herë me ditë. Tani, Si ti Ka pëlqen kush e- Afrimit me mu në rregull. ka kush e din atje poshtë kur shkojmë atje, tani e këshyrim a... Po, ja po mirë. Të që se në pak ma? Shkon mirë me orë keq të më qedh vëllai, ti paske halal e paret me të Jo, dhënë. ti ke mu qedh? Ja, ja, që... Ja, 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 ja. Për bëndreshën. Ja, ja, pa Afrimin s'dalin, o, Ja, ja, ja. Ja, Së ja, mbështani shta, se Hajde, s'kena hajde, vakt. Afrim. Hajde. Faleminderit shumë. E, me shtet, mas. Shumë shumë shnet. shumë respekt. Hajde. Hajde Afrim. Ule, ule pa bëndreshën. Hajde, hajde. Da ikëm si e larë sa vërë? Po e hjekëm o burë, ma si po thu, po e hjekëm që tash. Ta frëngë dhe ty mirë bëndreshën, ma? Paj, mu mu nu që atë edhe të unë pak. Raif! Hajde veç pak. Ej be! Unë erdha këtu me nejt me juve. Hajde që po rëni vetë. Raif, dush mi kallzu. Samra, s'pun pa po me fol. Që do në një kallzoj, po ty takon. Po doj. Dhe më mos po letin, za? A lam një ditë tjetër. Jo, sa do të. Hajde. Janë do sene që i ri miniti, i kena na do. A Raif? Po, po, qashtu është. Po tash kishe jam rrit pak e? Po, po. Burim. Rëlla, po bu naj sen që s'po kallëzon ja? Jo, jo, po, kështu është puna. Raif, fol. Doj. Burim, djali jem, nipi i dajës. Ti e din që baba jot u konë në Gjermani, një kohë gjatë. Po edhe çka? Edhe... Burim, Ramadani para lufte u konë në Gjermani. Baba jot. Atje, tash qyre, tash i ke bo aty do vjet, do m'i kuptu do sene. Je kon edhe vetë në gurbet. Atje Ramadani ka pas një lidhje. Para se me ardhë në Kosovë, m'u kthy në luftë, gjatë lidhje ai e ka lënë shtatzënë. Edhe shumë vonë e kena kuptu që ka lind, po s'ka mujtë me pas Ramadani kurrë lidhje më me atë gru. Po tash, djali ka ardhë, u rritë, ka ardhë në Kosovë edhe është tu e lypë familjen e vet. Do me thonë, kur nona jem, i kallzojke qëtu, ju thojshi nuk din o tu fol pa lidhje, a? Po, nuk doj shumë bre, nuk doj shumë bre daj me të bo marak, se a, nuk e di shumë të sigurt. A është qashtu a s'është? Pse, pse me mshif për me jo doj? Që sa e dini ju këto? Po, a djali që tre muj ka në Kosovë këtu. Burim, daja ka pas për të mirë tonë, dush me kuptu. Edhe na nuk kena kon të sigurt hala o dash me menu qysh, qysh po bëhet, po edhe me pas dit çka kishe bo ti pi atij. Kështu që ma mirë që ardhë këtu, e këtë dim tash sigurt. Kur nona folke, ju thojshi nona o tu fol pa lidhje. Nona s'është mirë. E tash, po del që nona ka konë mirë. O, o doj, thjesht be, s'kena desht me të bo marak. Qysh me të bo marak o doj? Na je tu e ni veten që je tu fol. Jo, Burim, mos i qet mo zjarmit benzin ma shumë. E kena pas për të mirë tonë, tash nuk je i vogël, i ke bo do vjet. Dush me kuptu, jeta qështu e ka, të përplas. Mu po më përplas ka, po t'ju kish ndodhë juve, kjo qështu s'di qysh kishe reagu, jo, nashta e kishi marrë me qetësi. Po tash s'na ka ndodhë neve, të ka ndodhë ty. Ne jem tu folë për ty, jo për neve. Burim, kadal dajës, që nipi dajës, nguje dajën se daja ka menu për të mirë. Dajën, a? Dajën me ngu, na? Bash dajën me ngu. Po, Burim, mos jep vetë. Që që, shokin e babës tem, që ka bo gjithçka për ty, a? Që ti, sot shkon edhe ja rren djalin, a? Sa dy me ngu, a po? Të dyve, a? O... Hej, e di gjin çka? As du me të pa ty, kur? As, as në rrugë mos më kalo ti mo kur. Aty dojt bash ty ku mojt i mytë që e kom lanë dikon përmas ngat nonës tem. Po që dilni dytë bashkë, e më rreni ju këtu mu, pe juve se kom prit, be, sytë be mos ja pofsha. Burim. E, fol, fol. Kalon. Qetësohu tash i ka ato momentet e veta. Mos prit edhe tash mu kry ashtu e vlesh me puthë. Po, ti e din që... Pra asoj vjen koha, kadal-dale. Ta po ata i mytë edhe ky shkaj. Ah, more zot. Ka gjetë taksirati o Besart. Eh. Hajde. Hajde ka dale. Nga më qëtash. Nali pak qëtu. Që që lulet, që kafen. Previ që pak kafen, oh, oh, oh. Nga më qëtash. Te kapi që të kafen. Ama që të, a për tem bre? Hajde ka dale. Qashtu. Qa këto qështu, ja qështu, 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 he, sa mirë, po të rrimë. Nga më. Kësa pi din sanët edhe ti kësaj dhe, ha? Pa i pej zorit, po duhet mi mësu. Mos u ngut, kur të hish mrena që tash. Mhm. Bënu burrë, mos fol pa lidhje. Femnat din ka njëherë fjalën e fundit me thonë të parën. Ajo bëll mirë që po s'xhelozojka. Kështu që, kfjello. Po thu mira. Paj. A mund si kam qef që është të vërda frem, veç hajt. Po s'ki qa bën që tash, femnat janë qështu. Hajde, apo më preti? Po, po, edhe ngëm. Kur të hish mrena, mos harro, më fal. I merr lulat, i qet. Taram, aty i mshif, është pak. Mi thonë fal. Po, po, më fal gjithë qysh, aty qysh. Okej. Që tash e ke bu pak bërllok, që pas ke bu në s'pe di, po... U bo. Që tu jem të të prit? Hajde, u bo, prit. Mos gabo? Po, danke. Hajde. Hajde. Danke, jo, faleminderit, hajde. Okej, puna por me thonë fal. Puna por me thonë fal, hajde. Fal. Fal, për çka? Afrimi më tha që do të mësu me kërku falje kur gabon diçka. A munesh me marrë kafen se pej dorës? A s'pi pishe, po. Don, uh, qëto lule janë për ty. Ku marrë me të kërku falje edhe... A shkojna pina kafe leja ato edhe sqarohem për këtë sanet. Besart, unë edhe ti s'kemi çka me sqaru mo. Don Braja, u kon veç një keqkuptim, besom, nuk u kon qysh e ke pa ti. Ha, e çka lypka ajo motra, pra ulun n'shtrat aty afër teje? Para se me ardhë që ajo motra, doktoresha, çka është ajo, u kon hetusi për me marrë n'pytje çka qysh te ka ndodhë. Edhe mu, qatë shumë më lodhi, ja dita shumë faleminderit që erdhe në qato momente, që s'mujsha mu më përgjigj. Masanej, ma mati tensionin edhe tha që është mirë me qarkullu gjaku, ku jam plagos, edhe ja nisi të ma masazhu dorën, kurgjo s'ka pas diçka. Nga më unë kom nevoj mu qetësu edhe kom nevoj mu konë vetë me menu për këtë punë. A ti ki nevoj me nejtë veta? Mhm. E unë me konë me nejtë donë. Veta? Pse po menon që në spital i plagos pata nevoj për femna tjera? Jo, donë. Unë nuk e di me kon rrin ti, po mundesh me bo ndoshta zgjidhje. Unë kam nevojë me nejt vet edhe me menu për këtë punë. Kështu që mos më pengo. A pi bje kjo që ka jam të mirë, apo? A mirë po kthehna pra në Gjermani. Po pse je tu bo kështu? Pse je tu bo? Pse? Don, don. Nuk kom qa me lyp aty në rast se s'më don, mo në rregull, kthehna në Gjermani, u kry. Po menjëherë në Gjermani, se s'ki tjetër sen, veç në Gjermani m'u kthy. Jo, don, nëse s'jena bashkë, unë kthehna. Unë e di çka do me thonë njeri m'u lëndu edhe ti je njeri i fundit që kisha dasht me pa qashtu. Po, ti e ki kuptu që unë nuk du ti m'u kthy në Gjermani, tash menjëherë unë kthehna. Dora, don. Bes, unë e di që ti je ndryshe prej djemve tjerë. Po, unë jam pak xheloze dhe s'kisha dasht me të pa qashtu me femna tjera, okej? Kurrë. E, si plluma, si nëpër filma. Po më pëlqeni? Unë e blej kafet, kafet këtu. Po i ftohtë. Pas ftohtë, atë. Me shku me pi kaj kafe, me hongër naj torte, edhe pse jo dy të amël veç. Hajde. Non? Non? Oh, oh, djali jem. Oh. Oh, oh sytë më kanë qenë. Fal, non. Fal që të më lanë vetë. Shumë jam mërzit. Shumë. Oh, biri nonës, oh. Non. Ah. S'ma çelshe telefonin, bir. Pi nona jem. Oh, djalë, oh, oh. Allah, Allah, Allah. Qysh je ti, a je mirë? Mirë. Po jam mërzit fort. Njëjtë non, jam djeg pa ty. E ti qysh je? Mirë oj non, mirë jam. Qëtash A je kur ma lodh? mirë s'jam konë se qëtash. A je lodh? Jo, non, jo. Kur e dita që ku mos po ty, Oh, djali jem, oh, po fort jam mërzit. Jam kall, pa ty, jam kall. di oj non. As unë letë hiç s'e kom pas pa ty. Oh, sytë s'po më bojnë dritë, a je ti ajo me të prek. Oh, biri jem, oh, O, ba, hallall, non. Hallall, djali jem. Hallall, ta bëj më Sytë më pas kanë qërru me të pa. Edhe unë e shumë jam mërzit për ty. Më kanë qërru sytë për ty. Non, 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 a je mirë, non? Mirë, jam mirë. A hina mrena, non? A po Mirë. të në... Jo, mirë jam, mirë. Mirë jam. Se po m'doket sikur, sikur onër. Jo, non, e, tash ju më në këtu. O, zot, shyqyr. S'ko më të lonë kurrë më vetë. As unë nuk të lonë shku kurrë. Kurrë. A hina mrena, non? Ani djali jem, qysh e kalove atje? Mirë, be non, mirë. Jem lodhë pak, po puna që ashtu atje e kish, nuk është lehtë si këto. Po prap mirë. Ti qysh je? Mirë, mirë nuk jam keq, mirë jam. A, a po t'jepin bornat? A janë tu të nejtë gati me terapi? Po, po, po. Shyqyr more zot aj non, shyqyr që je ma mirë. Shyqyr bofsha djali jem. Non, më kishin pas rrajt, krejt më kishin pas rrajt. Kush të ka kallzu? Toja me Erollin sot më kallzun. A të kanë kallzu krejt? Po non, tregun krejt, po çka me bo, çka po thu ti me bo? Po, bir ai djali ish met vet, jetim, ardhë me lyp familjen e vet. Po pe di oj non, po tjetrën anë jam tu menu çka thujn njerëzt. Ti e din baba u kon njeri i fjalës, njeri i besës, tash po del që baba e paska edhe një fëmijë tjetër. Qysh me ju kallxu unë njerëzve që e kam edhe një vlla? Burim, a të kanë kallxu krejt, daja me Erollin. Po, Qe motër, erdh Burimi edhe koka shnosh si drita koka. Po, po. E, Burim dojës, a ke hongër naj sen, a të baj naj sen me hongër? Jo, jo, krejt i kom kry. Veç kem tu fol me nonën qatë muhabet. Mos e din kush, ku ndodhet ai djali? Ai djali e ka pas një, një aksident. E kanë plagosë, në spital është. Do me mu taku me atë djalin. Raif, a i ke tregu krejt djalit? Po, po motër, krejt i kena tregu. Burim, a i ke pa këta tjerët, a e dalë, se janë, janë, edhe ata janë përmallu me të pa. Jo, jo, që po shkoj. Ani, se... Hajde, nonë. Edhe Medina gëzohet kur të sheh se fort e ka marrë malli. I kallzove krejt. Mos po mshef naj sen apet. Kadal, kadal motër se nuk muj me kallzu krejt senet. E po, sa ma vonë bohet, është ma keq. Mos e le mu vonu senet. Thuja krejt çka duhet mi thonë. Po bre motër, kena me ul bashk e krejt kena mi kallzu. Pasha zotin bre motër, krejt bre kena mi kallzu, veç lem të marr frymë pak, se kryt përreth m'u ka bo. Krejt bre llugë e kam, llugë, s'po di as ka m'ja majt, pse, apo kujton që edhe unë kum pas qef me ardh puna dhe qëto, a? Po du me pelsit. Po du me plas. Afrim, bëma hallall se ta kom hup ditën, sen nuk e punu sot. Ja, ja, më stani. Ah, edhe ja ki borxh se më ka pru njerë me kerr. Hajde më stanim ty. Nga më Besart. Erolli më thirri pru më kallzoi. Qa të kish nevoj, kur do që ki, në dy të natës, veç ma qel telefonin në dispozicion tonin jam. A u kry? E di, Afrim, e di. Hajde, kalofshi shumë mirë. A po don edhe diçka me Jo, jo, jo. Për nime? Hajde. Shimi, hajde, të më. E, çka ke bo për Afrimin? Kuzhova një një borxh të vogël, ja kom la dikujt për to. Për Afrimin, mo. Shumë, a? E jo, jo pak, pak është. Ani mirë, se për nime Afrimi t'ka dalë shok i mirë. Edhe në Kosovë, edhe në Gjermani, shok si Afrimi nuk kam. Kështu që, inshallah veç ato e kam boll, mjafton. Hajde, ec. Mirë se erdhe në shpi tonë. A ta bëj një supë? Po që mundesh. A mirë qështu, a bukur. E ku i ki? A i ki qëto? Që tenxherja është qaty poshtë, edhe supa masanej në fjokin tjetër. E gjeta. E zoja i. A, shumë. E gjeta. Ti shko nona gjallë me po. Mm, supa gati. E për veti? Jo, s'po du. Në më shta e pen që ta veç. E pim bashkë. A është e nxehtë? A është e mirë? O hajlo me kone pi prej durve tua. Po mirë. Nëse i kom qitë edhe pak helm, po. Mm -hmm. Efektin ma vonë e kom. Mm -hmm. jo. Tash. A je mirë? A po po mirë jam, okay. veç. Është ta që ke xhelozu, tash ma kthen edhe myt përmes trupës. E, po tash varet. Kur t'i lesh infermierët me të bo masazh, tani e sheh. Mos të bëjka ajo masazh ma mirë. Mm Durt e tua më të mirë. Ta di. Oh. Më fal. E mirë është mirë. Lëvrete qështu gishtat ka pak. Shef, qysh je? E gizë? E je mirë? Që? Jeta për ty, marë e të ndru kerret. Edhe ty po më doket ka bo hajrë kjo që të kanë rrej. Po thu, shef, a? Po. Ko ke kvill. Të isha që mësosh. Ka dalë dale. Hmm. Qa thira, ke mjetë pa pare, që ki? Ja, be shef. Pa pare, ja, tash kur pe din që po jam me ty, edhe po më dhojnë. A, po të dhojnë, a? Pa, pa, ka po silla. E që ka të re? E, shef, ka ardh dikush. Kush ka? Burimi. Erdhë copi të ka sopi. Shef, a je mirë? Ku shkon? Do me ik a? Jo, jo, Po u bo pak vonë edhe thash ndoshta edhe ti ki nevojë me flejt, edhe unë me shku me pushu pak. Po bre do më bo, unë hala nuk jam shnosh mirë. Me bo më më dalë gjaka pe te krahu, do të m'u kujdes dikush për mu. Po ndoshta është dashtë me nejtë ma shumë në spital ti. Jo se, edhe mjeki e vrejti që Jam hala pa qef, kam nevojë për dashni, edhe unë po tu vujt e... Ani që po ta lo Bonin, pra? Bonin, Boni ka nejtë boll me mu në spital, edhe Boni me mu s'pe kalon kërqysh, as unë me ta, ai për ty është. Kam nevojë për ty, do. Boni është i yti. Mos jena tu ngut pak. Unë menoj që jena vonu, do. Alo? Besart. Uh, Melis, qa ke thirrë në këtë kohë? Besart, ku je po zoti, a e din që sa ditë jam tu të thirrë? Uh, veç pak, Melis, mos jep zero të shëki zanot se nuk u mujt, jam ko pak nzonë. Veç pak, nuk është tu më interesu a je nzonë a jo. Çka je tu mshef prej meje? Çka është puna, po më kallzon? Melisa, ka mundësi mos me bërtit se e kom pas një aksident qëto ditë. Se nuk u kon nevoja mu bo e madhe, qa kurgjo nuk është, hiq, hiq kurgjo nuk u Melis. Unë nesër jam tu nis për Kosovë, e ti që je tu mshef diçka prej meje nesër po me kuptu. E sheh ti për të mirë, e sheh për të mirë ti. Qysh për Kosovë, hej, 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 Melis. Shajze, Melisa në Kosovë. Bes, a je mirë? Po.